Në Shkodër gjendet një prej muzeve më të veçanta dhe i vetmi këtij lloji në Shqipëri. Muzeu Diocezan Shkodër Pult dokumenton prezencën e kishës katolike në këto territore dhe rrëfen historinë e mbijetesës, si gjatë sundimit osman, po aq edhe gjatë diktaturës komuniste. Fal objekteve kishtare, zbulimeve të ndryshme arkeologjike apo veprave të artit, ky muze me 16 seksione të posaçme përfshin një rrugëtim unik. Nuk janë vetëm mbajtja e rrugëtia e objekteve që kemi gjetur nga historia e lashtë deri sot ose gjatë komunizmit. Është nëse nështë shumë nuk vënëre, se është një histori që liset nga shekulli 4 deri 20. Për herë të parë, në këto mjedise janë ekspozuar veshjet liturgjike të klerit katolik shqiptar të 100 viteve të fundit. Në ndryshim nga pasuritë e tjera të komuniteteve fetare me ndalimin e fesë në 1967, ato nuk u azesuan, por u vendosën në muzeun ateist duke u përdorur për demaskim. Janë më shumë se 100 veçare, potencialisht mund të veshje që janë përdorur nga disa klerik, qoftë edhe martirë të kishë katolike, për fatkesh nuk kemi një etiketim tjilë, pra s'kemi arri që ti asociojmë ose ti shoqërizojmë me personin, por janë të nivele jashtëzakonshme artistike dhe estetike, janë të cindisura me arë, kanë gjyra të nërshme si mas periullove të nërshme liturgjike të vitit. Krahtyre, gjendet edhe veshja e Dom Simon Jubanit, njeriu që riktheu lirinë e besimit në Shqipëri në vitin 1990. Është kjo veshja e barë këtu, pra ka pa diskutim ka një rëndësi tjerë zakonshme historike dhe pashtu dhe fetare. Objekti më i vjetër i muzeut është një monedhë romake e periudhës së Konstantinit, por nuk mungojnë objektet e gurit të gjetura rreth viteve 1100-1200, si kryqi i Dukagjinit. Në këtë hapësirë së fundmi janë shtuar edhe pikturat e artistit me famë ndërkombëtare Lindë Elia.